Shabangqi, ku nga fshati Livoqia për Migjilanit, nuk ka lejuar asfaltimin e rrugës kryesore të fshatit, e cila ka lënë edhe para shtëpisë së tij. Shkak për këtë pengesë pas Kçikut është niveli i rrugës që pritet të rritet pas asfaltimit. Asfaltimi i kësaj rruge ka përfunduar para një kohe, mirë po para shtëpisë së Shabangqikut ka mbetur ende zhavore. Ai tha se sikur ta lejonte që të shtrojë asfalti para derës së tij, rritja e nivelit të rrugës do ja pamundsonte kyçje në oborrin e shtëpisë. Unë pranverë kur fillon punimet masovike, kështu, u po që u ngrit rruga shumë nalt. Pra fillu me ankesa, me konsultu me zyrtarët komunal, krejtë e pranojshin që është keq, niveli nalt, ngritët niveli rrugës shumë nalt. Do më ndikon rrëth 1 metër para dyrve, edhe thanë doja regulojna. Për mos regulimin e rrugës Kçiku drejton gishtin të, si që thët ai, shefat e mëdhenjë në komunën e Gjilanit. Kur i pyetëm mbikëqyesin e komunës, zyrtarët tjerë, po shka s'po bëhet punë kryesit, s'po lejon thëshin shefat e mbraj asnjë centimetër me se zguzon me ndryshu projekti. E kjo e ka detyruar Shabangqikun që t'i drejtohet edhe gjykatës së Gjilanit, pasi që sipas tij, një pjesë e rrugës është edhe pronë e tij. Me vendim të gjykatës, punimet janë ndërprerë derisa të gjendet një zgjidhje. Mirë po drejtori i shërbimeve publike të komunës së Gjilanit, Naser Korça, i cili tha për kallëzëpikëm se të gjithë banorët më herët janë deklaruar se nuk do t'i pengojnë punimet. Sipas Korçës, Shabangqikut mund të rregullohet çasja në obor. Qasja mund krijohet, qasja mund krijohet edhe po të asfaltohet në atë mënyrë rruga. Ne kemë ofru Shaban që t'i apëm edhe dyrë tjera ose hyrje tjetër në oborën e shtëpis, ku nuk do të pengohi fare. Shaban Kshiku, i cili momentalisht është i pa punë, thotë se vetëm 3 ditë pas konfliktit për çështjen e rrugës, ai është pushuar nga puna, pasi si thot, kompania ku ky ka punuar, ka bashkëpunim me komunën. Mirë po për drejtorin Korça, kjo nuk qëndran. Absolutisht nuk qëndran. Absolutisht jo. As nuk e kom njoft, as nuk di ku punon, as që kom ide se ka punon atë njeri. Absolutisht nuk qëndron kjo. Ai mund na akuzon çfarë doje, po nuk qëndron hiç, as nga shefat, as nga nëse unë s'di kone ka quajt ai shefa, po s'po ku mund të them me përgjegjësi plot nga kryetari, nën kryetari, edhe unë që e marr direkt me këtë problem, absolutisht nuk qëndron. E kjo pjesë e pashtruar e rrugës po i sjell edhe probleme tjera Shabangqikut. Ai thot si njerëzit që ecin me vetu në këtë rrugë, shpesh i bien sirenës e shajnë për shkak të gjendjes së keqe të rrugës vetëm para shtëpisë së tij.